Në surën Isra, ajeti 88, Allahu na drejtohet kështu. Thuaj, nëse njerëzimi dhe gjindet do të mblidheshin të gjithë bashk, të nxjerrin gjasimin e këtij Kurani, ata nuk do ta bënin dot për gjasimin e tij, edhe sikur ta ndihmonin njëri tjetrin. Kurani për njeriu është një libër urtësie, ligji, duaje, adhurimi, libër urdhri e thirrjeje, përmendjeje dhe mendimi. Është një libër I vetëm gjithëpërfshirës, I shenjtë dhe burim për të gjitha librat që përmbushin të gjitha nevojat shpirtërore të njerëzimit. Madje mund të thuhet se është dielli, themeli dhe plani I botës shpirtërore të Islamit. Po të ndalim në elokuencën e Kuranit, aty do të gjejmë një mrekulli më vete, që për 1400 vjet ka sfiduar letrarët e oratorët më të shquar, shkollarët e dietarët më të mëdhej dhe gjenit më të ndritur të njerëzimit. Madje u ka bërë ftesë ta kundërshtojnë atë, por askush nuk qenë në gjendje të bëjë një gjë të tillë. Në surën El Bekare ajeti 23 thotë kështu: "Dhe nëse ju dyshoni për atë Kuranin që I kemi zbritur robit ton, atëherë bëni dhe ju një sure të ngjashme si ajo." Kurani famëlart u shpall në një kohë të tillë që elokuenca ishte gjëja më e kërkuar. Dhe pikërisht atëherë Kurani I ftoi oratorët arab që ta kundërshtonin, edhe sikur me më të shkurtrën e sureve. Me të vërtetë, Kurani është fjala e Allahut të madhërisëm, që ja zbriti profetit Muhammed alayhiselam për t'i treguar njerëzimit rrugën e drejtë. Dhe ai I cili I përmbahet Kuranit do të jetë I udhëzuar, ndërsa kush largohet nga ai do të jetë në një humbje të mirueshme. Duke ditur vlerën e Kuranit, Allahu I lartësuar na obligoi leximin dhe praktikimin e tij duke na thënë kështu: "Ata që lexojnë librin e Allahut e falin namazin dhe nga begatit që ne u kemi dhënë, japim fshehtazi e haptazi, ata shpresojnë në një fitim që kurrë nuk humbet. Ai Allahu do t'ju aplotësojë shpërblimin e tyre dhe do t'ju shtojë nga mirësia e tij. Vërtet ai është mëkatfalës dhe shumë mirënjohës." Po ashtu profeti Muhammed alayhis salam na ka lajmëruar për shpërblimin e madh që ka I person I cili lexon Kur'an. Prej haditheve që flasin për vlerën e leximit të Kur'anit, mund të përmendim këto. Lexojeni Kuranin, sepse ai do të vijë si ndërmjetësues për ata që e lexojnë atë. Në ditën e gjykimit do t'i thuhet atij që e lexon Kuranin: "Lexo dhe lartësohu. Lexo ashtu siç ke lexuar në atë botë, se me të vërtetë vendi yt është në ajetin e fundit që do të lexosh." Ndërsa në një tjetër hadith për mirësinë e leximit të Kuranit thuhet kështu: "Kush lexon një gërm nga libri I Allahut ka një mirësi, dhe kjo mirësi është sa 10 fishi I saj." Agjërimi dhe Kurani do të ndërmjetësojnë për njeriu në ditën e gjykimit.